Olsis zbulon titullin e këngës së re. Mos vall, kjo është një dedikim për Eglin. Ish, titullohet kënga më e re e Olsi Bylykut që pritet të publikohet mbrëmjen e sotme. Ka qenë vetë këngëtari dhe aktori i humorit që ka njoftuar fanset e tij për projektin e rapës. Një klip në Insta Story ai ka zbuluar një fragment nga kënga që duket se është refreni. Baby, kam pas në mish, tash je një ish, thot ai në fragmentin e këngës. E të gjithëve na shkon ndërmend se ky mund të jetë një dedikim për Eklin, edhe pse më herët ajo shprehur se asnjë nga këngët e tij deri më tani nuk kanë qenë dedikim për të. Dhe nuk e ka shfrytzuar ndarjen e tyre për projektet e tij muzikore. Megjithatë, duket se ndryshe ka vepruar kësaj Herolci, i cili ka vendosur të publikojë këngën e tij të re, Ish. Pak ditë më parë, Ishi i Egli tregoi publikisht në një intervistë televizive arsyet e ndarjes, dhe me sa duket dukshëm Olsit nuk i paskan pëlqyer. Dhe vazhdon, Ozval, kjo këngë me këtë titull intrigues është për një përgjigje për deklaratën e Eglit? Këmbetet për të zbuluar.